Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Pasqyra e shëndetit. Fëmijët me aftësi të kufizuar janë realitet. Ato ekzistojnë dhe duhet të jenë të dukshëm. Dhe është detyra jonë që ne të mundohemi që t'i përfshijmë ato sa më shumë në shoqëri. Të flasim pikërisht sot për fëmijët me aftësi të kufizuara dhe shoqatën Imago Plus. Me ne sot është zonja Zemriet Bela Veseli, psikologe klinike. Mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit për ftesën që e bët, që me të vërtet kohëve të fundit kemi nevojë për ngritjen e vetdijes së shoqëri rreth pranimit të fëmijëve me aftësi të kufizuara. Patjetër. Jeni një shoqëri, jeni një shoqat që merreni me fëmijët me aftësi të kufizuara. A mundet të na shpjegoni se çfarë risisë sjell shoqata juaj në këtë muaj? Muajt e fundit shoqata Imago Plus së bashku me profesionistët që i ka, punojmë me fëmijët, bëjmë trajtimin e fëmijëve me aftësi të kufizuara, pa marrë parasysh diagnozës ka, po ka derisa prindi e vërren në ngjecjen tek fëmijëve, qoftë në të folurit, qoftë në qoftë tingujt në shqiptimin e tingujve, apo ndonjë problematik tjetër që është hiperaktiv, agresiv ndaj të tjerëve, apo diagnozat tjera të cilët i kemi të njohura, siç është sindromi Down, paraliza cerebrale apo epilepsia, të gjithë fëmijët trajtohen në mënyrë individuale dhe në mënyrë profesionale. Fal disa aktiviteteve që kemi patur me për ngritjen profesionale të profesionistëve që punojnë, edhe ajo është një ndihmes plus e cila ndikon në ngritjen profesionale dhe në punën më të suksesshme ndaj fëmijëve me aftësi të kufizuara. Si risi tjetër, si risit më të re mund të përmendim se shoqata jonë Imago Plus është njëra ndër shoqatat e para armaqësoni që është regjistruar në Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale, ku kjo shoqatë me regjistrimin e saj ka shumë benefitet e veta, ku përveç asaj që kemi bërë regjistrimin në Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale, ku shihet që Ministria për Punë dhe Politikë Sociale na ka përcjellur punën tonë se si punohet me fëmijët me aftësi të kufizuara diku afër 3 viteve. Dhe pas 3 viteve arrim që të marrim këtë dokumentacion nga Ministria. Morëm edhe pëlqimin nga Ministria, një pëlqim i cili ndahet në 3 kategori. Kategorinë e parë kemi trajtimin e fëmijëve me aftësi të kufizuara nga 18 muajsh deri në 18 vjet. Pjesën e dytë kemi këshillimin e prindërve se si ata duhet të ballafaqohen me situatat nëse kanë fëmijë që kanë pengesa në zhvillim, në të folur, në sjellje, në gjitha aspektet. Dhe fazën e tretë ose kategoria e tretë asaj është kemi të drejtën të bëjmë trajnimet e profesionistëve të cilët duan të marrin duan të bëjnë trajtimin e fëmijëve dhe të merren me fëmijët me aftësi të kufizuara. Besoj që në të ardhmen do të ketë edhe disa risi tjera, pasi që më jemi ndër Ministri për Punë dhe Politikë Sociale dhe ajo e përcjell punën tonë se çka punohet në brenda në shoqatë. Patjetër, keni pasur muaj mjaft të ngjeshur me aktivitete të ndryshme për të ngritur zërin për fëmijët me aftësi të kufizuar. Për çfarë bëhej fjalë në këto aktivitete? Këto aktivitetet e fundit që i kemi patur të realizohen ndërmjet shoqatës Imago Plus, qendrës ditore të autizmit në Fushtopan, që është edhe qendra për trajtimin e fëmijëve me aftësi të kufizuara në mënyrë me metodën senzorike. Kanë qenë aktivitetet të cilet na janë përkrahur prej Ministrisë Kulturës, ku ka pasur një sër aktivitetesh duke filluar prej jogës, e cila joga është e parë është mbajtur me fëmijët, edhe pse ishte herë e parë fëmijët kishin motive dhe kishin dëshirë që të marrin pjesë në joga nga personat licencuar me këtë profesionalizëm, se yoga nuk është jo se çdo kush mund ta mban tek fëmijët me aftësi të kufizuara. Si aktivitet të dytë e parapam që fëmijët t'i dërgojmë në teatrin e fëmijëve në Bit Pazar, ku prej këtu e falenderoj dhe drejtorin e teatrit, që asnjëherë nuk është Bajrush Mjakun, i cili asnjëherë nuk ju ka kthyer përgjigje negative kur kemi bërë kërkesë për t'i dërguar fëmijët dhe të shohin pjesën teatrale, ku besoj që një ndryshim nga herët tjera ka qenë se fëmijët këtë radhë, edhe pse ishte dikun të një pjesë teatrale 20 minutëshe,
Fëmijët janë arktuar shumë dhe janë kënaqur me pjesën teatrale, ku kjo është si rezultat i punës sonë, se derisa fëmija punohet, trajtohet në mënyrë individuale dhe sukseset tregojnë që ky fëmijë fillon të lidhet me botën e jashtme. Kjo është një ndër rezultatet që na gëzojnë neve dhe më shumë. Aktivitet tjetër ishim në galerinë e arteve, përsëri këtu ndjej si përgjegjësi ta falenderoj drejtoreshën e Galerisë Arteve Dita Starovën, e cila çdo herë e kemi pasur përkrahjen e asaj, ku aty në Çifte Hamam realizuam disa aktivitete ku fëmijët me shpartalluan apo e nxjerrën atë dëshirën e flak ndaj ngjyrosjes që kanë, art terapi, ku atyre fëmijëve çka ju pëlqente, domethënë kanë vizatuar me tempera, kanë ngjyrosur, kanë ngjitur disa aktivitete kreative. Kanë shprehur botën e tyre të brendshme se çka dëshirojnë ato të jenë. Aktivitet tjetër ishim edhe përveç asaj, domethënë kemi qenë një periudhë, një muaj shumë i ngjeshur. I kësaj aktivitet tjetër ishim në kopshtin zoologjik, ku bëm vizitën e kafshëve nga afër, pasi që ne edhe pse gjatë tretmaneve që i kemi me fëmijët u mësojmë kafshët si bëjnë kush janë, por ndryshe është të shifet edhe pjesa natyrale e tyre, tamam se çka është një kafshë, cila kafshë është kjo, cila kafshë është ajo. Edhe ishte një kënaqësi e veçantë së bashku me prindërit organizimin që e bë. Ishte kënaqësi e veçantë të ndjesh në mesin e tyreve, ku fillojnë edhe ti emërtojnë kafshët të cilët i shohin para tyre. Ku besoj edhe ka pasur një bashkëpunim mes prindërve, fëmijëve edhe juve, dhe kjo ndihmon që të ketë një proces sa më të suksesshëm. Falë një grupit prindve që me të vërtet e kemi çdo herë për krahas dhe gjitha aktivitetet, besoj që kemi arritur edhe ngritjen e vetdijes në shoqëri në këtë aspekt, që të gjithë të na përkrahin për ngritjen e vetdijes në shoqëri. Jo edhe shumë, nuk mund të themi se edhe shumë është e ngritur, por falë afërsisht ne jemi afër 4 vite e gjysë ekzistojmë si shoqat që kemi filluar, që kemi marrë këtë iniciativë për ngritjen e vetdijes, dhe besoj që përsëri jemi deri diku ku ende punojmë që të arrijmë sukseset e skajshme, ku me të vërtet mund të bënë shoqëria jonë dhe mundemi të bëjmë diçka. Patjetër, kur e mendoni fillimin e shoqatës tuaj para 4 vitesh deri tani, a jeni sadopak të kënaqur me ngritjen e vetdijes deri tek prindrit apo edhe deri tek ne si shoqëri? Mund të them në ngritjen e vetdijes jam e kënaqur. Njëra prej arsyeve është ajo, si vjet për 2 prill kishim një program shumë të bukur të cilën e përgatitëm me vetë nxënësit e kopshtit Fidani dhe nxënësit e shoqatës tonë, ku fëmijët me autizëm morën pjesë me recitale të ndryshme, me disa pika muzikore, ku me të vërtet ishte një rezultat i punës. Përkrahas saj, derisa fëmijët merrnin pjesë, kishim një përkrahje nga të gjithë ministritë shtetërore, nga të gjitha institucionet shtetërore, duke filluar edhe nga UNICEF-i, nga Ministritë për Punë dhe Politikë Sociale, Ministria e Arsimit, Komuna e Çajirit. Të gjitha aktivitetet u realizuan në përkrahje të kryetarit të komunës Çajirit Visarganiu, ku na doli një eveniment apo një datë shumë e rëndësishme u shënua 2 prill, dita ndërkombëtare e autizmit, dhe ajo më asocionte në atë pjesën se me të vërtet kemi arritur deri diku me ngritjen e vetdijes. Që para 3 viteve, derisa në radhët e skemës që përgatitnin programi, i kishim një radhë apo 2 radhë me prindër, këtë radhë kishim sallën të mbushur për plot, ashtu që nuk kishte edhe për disa vend ku të ulen që na ngelen disa misafirë në këmbë. Kjo e tregon atë ngritjen e vetdijes dhe puna që është bërë brenda 3-4 viteve, iniciativat që janë marrë vazhdimisht që këta fëmijë të nxiren jashtë, mos të mbahen brenda në shtëpi, ishte ajo elementarja që këta fëmijë të fillon të pranojnë javash nga dalë shoqëria. Patjetër, përveç gjithë këtyre aktiviteteve që na përmendët, çfarë mendoni të ndërmerrni në muajt në vazhdim për të maksimalizuar vëmendjen ndaj këtyre fëmijëve? Si aktivitet të radhës, përveç desha të ceki edhe një gjë, e harova të ceki aktivitetin e djeshëm që e kishim që fëmijët bashku me prindërit në organizim të shoqatës së zjarfiksve, organizuam që fëmijët të çojmë në qendrën e zjarfiksve, ku të gjithë fëmijët u njoftuan nga afër me personelin, u arktuan me personelin e zjarfiksve, i panë makinat e zjarfiksve nga afër, edhe ishin shumë të gëzuar. Kjo një aktivitet plus, e cila me të vërtet fëmijët i bëni shumë të cilët gjithë kishin pasur si imagjinat dhe i kishin dashur makinat e zjarfiksve. Kështu që edhe ajo u bë realitet.
Si aktivitetet tashme që duam të ndërmerremi, jemi në bashkëpunim me Asociacionin për Afirmimin e Gruas, AAG-n, ku në bashkëpunim mes të dy shoqatave planifikojmë të mbajmë seminare nga muaji nëntor, nga 10 nëntori, të cilët ndahen në 3 module. Në modulin e parë kemi paraparte, kemi temat prej zhvillimin e fëmijës prej paralindjes, dhe me thënë pjesën gjatë shtatzanisë, si është pjesë emocionale, si duhet zhvillohet fëmija, një fëmijë normal nëse ka probleme, cilet janë problemet e cilët mund të ballafaqohen. Dhe me thënë piknisjen e kemi prej para fillimit të ndërtimit të një familjes, apo të krijimit një familjes së re, cilet duhet jenë masat, cilet duhet jenë prevencat e prindërve të organizojnë që të kenë një familje të shëndosh, zhvillimi i pjesës prenatale paralindjes. Në zhvillimin, pjesën e dytë e kemi zhvillimin postnatal. Postnatal do me thënë fëmiju prej se të lindën, prej ditës së parë që del në botë. Sa është e rëndësishme zhvillimi i fëmijës të qamurit e parë, që prindërit të jenë të njoftuar se ka raste edhe të qamurit e parë nëse është bërë me vonesë, tek fëmija më vonë gjatë zhvillimit paraqiten disa pengesa në zhvillim, ku mund të jenë si pengesa në zhvillim në të folurit, në sjellje, apo më vonë në kohën në periudhën shkollore mund të paraqiten këto pengesa, ku këto pengesa shfaqen nëpërmjet uljes së suksesit të brenda në shkollë, që është një etapë shumë e rëndësishme, ndërsa prindi mendon se fëmija nuk mëson, nuk do të mëson. Faktikisht është ajo problemi që ai fëmijë që ka ngel më njëherë pas lindjes pa frymarrje, domethënë ka ardhur deri te kjo problematik. Pjesën tjetër të aktiviteteve do të vazhdohet me trajnimet njësoj me fëmijërinë e hershme, cili është rëndësia e zhvillimit të fëmijëve në moshën e hershme, prindërit sa duhet jenë të kujdesshëm, në cilën moshën, në cilën muaj, në cilën javë zhvillimi fizik i fëmijës, emocional, social, gjuhësor, domethënë gjitha zhvillimet e fëmijës, etapa do të jenë të cekura prej me muaj, për secilin muaj, secilën fazë çka duhet të zhvillohet te çdo fëmijë. Pasi të kalojmë pjesën e hershme, do të kemi edhe si prezentues mbajtjen e seminarit do të marrin pjesë edhe profesor doktor Musa Musai, profesor universitar i Universitetit të Tetovës, edhe logopeden Nermin Shaqiri, ku Nerminja do të shqellon në problematikën në fëmijërinë e hershme, prej paralindjes, pas lindjes dhe fëmijërinë e hershme, përsëri problemat gjuhësore të cilet mund të paraqiten gjatë kësaj periudhe të zhvillimit të fëmijës. Pjesa e fundit e trajnimeve, e cila do të jetë më tepër e kushtuar adoleshencës, zhvillimit të adoleshencës, shkaku se kemi një moshë më kritike, më e rëndësishme për formimin e identitetit, ku fëmijët në atë moshë kërkojnë identitetin dhe nëse nuk është një familje shëndosh, në të cilën zhvillimi psikosocial është i shëndosh në familje, fëmija mund të merë drejtime të ndryshme. Patjetër, zonja Zemriet, do shkëputemi për pak çast publicitet dhe rikthehemi në studio. Kemi ende shumë për të folur, prandaj qëndroni me ne. Jemi rikthyer në studio dhe jemi duke folur për fëmijët me aftësi të kufizuara me zonjën Zemriet Bela Vejseli, e cila njëherësh është dhe kryetare e shoqatës Imago Plus. Zonja Zemriet, do desha të ju pyes, përveç gjithë aktiviteteve që përmendet që janë mbajtur dhe risi që prisni që të mbahen në muajt në vazhdim, çfarë ju mundësoni ju fëmijëve me aftësi të kufizuar në shoqatën tuaj? Përveç vlerësimeve që i bëjmë në shoqatën tonë, vlerësimet e para duke parë në bashkëpunim me prindër se ku gjendet fëmija e tyre dhe çka mund të punohet rreth asaj, cilat programe punohen, cilat plan programe bëhen rreth fëmijëve të tyre, po ashtu kemi edhe aktivitete të ndryshme brenda kohës. Përveç trajtimit individual me defektolog, logoped, punëtor psikolog, bëhet edhe pjesa grupore e cila paraqet jo më shumë se 2 fëmijë, brenda të cilat moshën mentale prafërsisht janë të njëjtë. Kjo është pjesa e grupore më tepër punohet në pjesën kur e kemi programin për gjuhën funksionale tek fëmijët me aftësi të kufizuara, ku gjuha funksionale nënkupton edhe të menduarit kritik në fëmijëri. Pasi që dihet pjesa e imagjinatës tek fëmijët e vegjël është më tepër e zhvilluar se realiteti, ato nëpërmjet prallave të ndryshme, nëpërmjet programeve të ndryshme, lojrave të ndryshme, arrijmë që të zhvillojmë të menduarit kritik të fëmijëve. Patjetër, besoj se ende ekziston një problem ku prindrit mundohen t'i fshehin fëmijët e tyre. Si mund t'i enkurajojmë ato që të përfshihen edhe ato në procesin e mësimit të fëmijëve?
Të gjithë prindët të cilët edhe pse ne falë jush, falë mediave, falë Alsat-it si program se çdo herë i ka kushtuar vëmendje të veçantë këtyre fëmijëve me aftësi të kufizuara, e cila me të vërtetë besoj që ka ndikuar pozitivisht në ngritjen e vetdijes në shoqëri. Përsëri duhet të vazhdojmë nëpërmjet mediumeve, nëpërmjet programeve të ndryshme, aktiviteteve ndryshme që të inkurajojmë prindët që mos t'i fshehin fëmijët e tyre. Kjo do të thotë që një pengesë me vogël se ende kemi raste të tilla ku fëmijët shifen dhe pritet deri në një moshë të caktuar, ku dihet që fëmia 2 vjet deri në 2 vjet e gjys apo 3 vjet duhet i dinë 200 deri në 400 fjalë mbas zhvillimit normal të fëmijës, dhe kjo ngesje te disa prind nuk bën problem, po ja lën kohës që të zgjidh problemin. Kjo është një problematikë e veçantë ku derisa rritet fëmia me moshën e fëmijës rriten edhe probleme të tjera, tek të cilët mund të zhvillohet agresiviteti, mund të jetë më hiperaktiv, më agresiv, për arsye se kur ti bën ai 4 vjet nuk do të mund të shprehet ashtu si duhet të shprehet. Edhe kjo është një problematikë, atëherë ndizet alarmi tek prindërit dhe çka me fëmijën tim. Besoj që përsëri nuk është vorë moshën në 4 vjeçare, por problemin më të madh e kemi pas moshës 6 vjeçare ku nuk mund të arrihen sukseset e duhura. Për këtë arsye kam rastin që dhe nëpërmjet këtij programi t'i lus prindërit nëse vërejnë diçka tek fëmijët që nuk shkon, ka sjellje, ka çrregullime të sjelljeve, ka vonesa gjyqësore të cilat nuk mund të flet në kohën kur duhet të flet, pa marrë parasysh artikulimit apo shqiptimit të tingujve, tek fëmijët lejohet deri në një moshë të caktuar, të cilët disa tinguj të cilët më vonë zhvillohen, pa marrë parasysh asaj, derisa fëmia nuk jep përgjigje në kohën e duhur, në emër, nuk ndëgjon, përsërit vazhdimisht fjalët që i thua, nuk ka komunikim në formë dialogu, por është vetëm monolog. Kjo që është edhe një si pasojë e ndoshta ndjes përpara ekraneve të tepërta. Le të kërkojmë ndihmë sa më herët që të zgjidhet problemi sa është më herët. Përndryshe çdo vonesë krijon vonesën tjetër. Patjetër. Sa është e rëndësishme që edhe ne si komunitet të jemi mbështetës që ndoshta edhe prindrit të kenë më lehtë që të pranojnë që fëmia e tyre është me aftësi të kufizuara dhe të marrin iniciativën që ta përfshin atë në shoqëri. Problematikën më të madhe me komunitetin, me shoqërinë e kemi në këtë aspekt. Arsye se nëse një fëmijë kanë parë në aktivitetet që ka marrë pjesë në aktivitetet e shoqatës, ku në të gjitha aktivitetet e shoqatës edhe fëmijët i marrë me vete, që nuk do të thonë që është fëmijë që nuk ka probleme, por është si mbështetës, si përkrahës i fëmijëve tjerë. Dhe nëse një shoqëri e cila menjëherë etiketon se nëse e shef një fëmijë në aktivitetet e imagoplusit dhe menjëherë etikon si fëmijë me autizëm, kjo është një problematikë e madhe, se nuk mund të shifet vetëm në një kënd derisa punohet. Aty nuk kemi vetëm fëmijë me autizëm, nuk kemi fëmijë vetëm me paralizë cerebrale, kemi çfarëdo lloj pengese në zhvillim që ka ndodhur, fëmijët mund të jenë. Për këtë arsye ka ndodhur edhe një tërheqje prindve të cilët nuk duan t'i promovojnë fëmijët e tyre apo nuk duan që të marrin pjesë në gjitha aktivitetet të cilët i organizojmë neve, për arsye se menjëherë bëhet një lloj etiketimi, aty fëmijë paske me autizëm, aty fëmijë, domethënë bëhet një pa mos me ditë esencën e problemit që është, edhe këto paragjykime neve po na mundojnë shumë se prej njerit kalon të tjetëri, prej tjetëri kalon të tjetëri, dhe këto njerëz bëhen njerëz të njëllosur, t'i thua se ku me di se çfarë problemi kanë patur. Faktikisht çdo kujt mund t'i ndodh ajo, secili mund të ketë, ndoshta në familje nuk mund të paraqiten probleme, por kemi raste kur problemet mund të paraqitet edhe në mosha të mëvonshme. Ka raste kur paraqitet belbizimi pas moshës 10 vjeçare, 12 vjeçare, 15 vjeçare, edhe kjo nuk do të thotë që ky fëmijë është me nevoja të posaçme. Pa marrë parasysh rrethanave ose ndodhive çka kanë ndodhur me fëmijën, ka ndodhur një çrregullim i cili mund të përmirësohet, por me rëndësi është që mos të paragjykojmë dhe të vendosim etiketime të cilet me të vërtet janë si të nga ana jonë nuk pëlqehen që të jenë ajo, por edhe nuk do të kishe ndihmuar që të ngrem zërin edhe të ngrem vetdijen në shoqëri. Patjetër, besoj se qasja fëmijë për fëmijë është mjaft e rëndësishme. Çfarë duhet të bëjmë prindrit që t'i edukojmë se si të fëmijët normal, që ose mund të them këtu, të si të sillen me bashkëmoshatarët e tyre në mënyrë që të shpërndajmë atë mesazhin se duhet të jemi të njëjtë ndaj të gjithëve. Për këtë arsye, secili prind që është prind në vete, duhet të mendon për fëmijën e vet. Sikur të ishe fëmia i vet, një fëmijë i cili ka disa aftësi të kufizuara, i cili nuk ju përket edhe fëmijëve të tjerë, si do të kishe dashur të reagonin të tjerët, shoqëria. Për atë arsye, kërkojmë secili prind të vendon një herë dorën në zemrën e vet dhe të preket në atë aspekt se sikur unë ta kisha pat një fëmijë sikur ai, ç'do të ndodhte me mua. Si do ta edukojsha unë fëmijën tim
që ky fëmijë t'i pranon gjithë fëmijët tjerë. Domethënë ky është një angazhim i prindërve, të cilët është një edukim që duhet bëhet para moshës 6 vjeçare tek fëmijët, që të edukohen në atë aspekt që pa marrë parasysh pengesave në zhvillim që i ka, të gjithë duhet të ndihmohen njëri tjetrit. Pa marrë parasysh ka diagnoz, nuk ka diagnoz, ka pengesa në zhvillim, mos qeshen, mos të bëjnë sjellje të pahishme ndaj atij. Po ashtu këtu ju vjen edhe arsimtarëve, mësimdhënësve një pjesë e asaj, se mësimdhënësi vendos rregullat në klasë dhe ai është çelësi kryesor që mund të arrijnë të bënë kulminacionin se si duhet shokët e vet ta pranojnë një shok i cili është me aftësi të kufizuara. Po marrë parasysh unë edhe prej para 3 viteve për punën e inkluzionit, domethënë kur ishte gjithë përfshirja e fëmijëve me aftësi të kufizuara në shkollat publike shtetërore, pa ta ngre zërin që nuk mund të bëhet inkluzioni apo gjithë përfshirja në raste fëmijët që kanë probleme të ndryshme, ngecje në zhvillim, qoftë të folurit, qoftë me belbzim ose me autizëm, me paralizë cerebrale, me sindromin Down, nuk mund të kyqen në shkolla publike derisa nuk bëhet trajtimi i tyre në moshën e mëhershme. Arsyet mund t'i them, domethënë kemi raste të cilët disa fëmijë kemi në shkollat fillore, dhe ato janë klase 2, klase 6, klase 7 që kemi arrit, që shumë më herët kemi punu me ato, i kemi bërë trajtimin e tyre në mënyrë individuale, dhe suksesi i asaj tregon që këto fëmijë mund gjithë përfshihen në arsimin gjithë përfshirës, ku rezultatet na tregojnë pasi që ato marrin pjesë edhe në klasë me bashkëmoshatarët e vet, por edhe vinë në trajtim individual. Kjo na tregon se fëmijët me aftësi të kufizuara mund të arrijnë edhe më shumë. Ku në shumicën e rasteve fëmijët nuk i kemi me plan individual, por me planin shkollor të cilët e ndjekin të gjithë fëmijët. Kjo është fala asaj dhe për këtë duat që të ngrem zërin shoqëri që fëmijët sa më herë që trajtohen, sa më herë që shifen pengesat në zhvillim, aq më shumë do të kenë rezultate në shkollë. Si vjeti kemi dikun të afërtoj fëmijë të cilët janë diagnostifikuar me autizëm, të cilët momentalisht nuk mund të them që janë me autizëm, të cilët i kemi kyçur në shkolla normale. Edhe kjo është një rezultat i asaj se këta fëmijë i përgatiten për në klasë të parë, ku fëmija shkronjat i njeh, numrat i njeh, mund të lidhe, ka filluar të shkruaj, ka filluar të lexon, edhe nuk ka sjellje negative apo shregullime të sjelljeve që mund të bëjnë ndonjë problem në klasë. Ky është fëmijë i cili mund të ulet sikur të tjerët, pa marrë parasysh ndoshta nuk është në gjendje ta tregon se ka kaluar ditën, por pjesën tjetër e ka të zhvilluar normal si fëmijët e tjerë. Pasi që e dim se në shoqëri, domethënë secili fëmijë ka aftësitë e veta, dikun më shumë, dikun më pak, për atë arsye domethënë komunitetin gjithë që t'i largojnë këto paragjykime se ky është me aftësi, ky nuk është me aftësi. Secili prej nesh e ka ndonjë aftësi që është e kufizuar, se s'mund të jemi krejt ekspert në gjitha lëmit. Ajo pjesa llogaritën e sipur edhe ne edhe ato e kanë një pjesë për asaj të kufizuar tek të cilët ndoshta nuk mund të shprehen apo mund të kenë problem matematikën apo gjuhën. Patjetër, mos ndoshta këto shembull që përmendët ju janë shembuj pozitiv të fëmijëve me aftësi të kufizuara dhe mund që prindrit i përmendin këtë shembuj pozitiv deri tek fëmijët e tyre? Si jo, janë shembuj të mirë të cilët pikërisht e kam nxjerrur që ta diskutojmë këtu, që t'u tregojmë që edhe prindërit, edhe fëmijët e tjerë nëse ju ndihmohet këtyre fëmijëve para moshës 6 vjeçare, 7 vjeçare, domethënë derisa nuk kyçen në shkolla publike, nëse marrin trajtimin e duhur, nëse prindi nuk e shiqon atë pjesën se nëse më thuan diçka që fëmia im është me aftësi të kufizuar apo diçka, por e merr si qëllim kryesor, domethënë që arritjet e fëmisë, që të bëhet trajtim adekuat, edhe të arrijmë suksesin e fëmijëve. Ai prind pastaj kur të shkon në shkollë do të shoh vetë rezultatet e fëmijës së vet. Kemi raste kur edhe nuk e përcjellën tretmanin individual, arsye se ai fëmijë më i ka arritur ato dhe e dim se në cilat fusha është më tepër i zhvilluar. Ka raste kur në shkencat matematiko-natyrore është shumë më shumë i suksesshëm se në shkencat shoqërore. Kjo do të thotë që ne fëmijën do ta shtyjmë nga aftësitë ku i ka, por nuk do ta lëm anësh nga aftësitë, domethënë që i ka më pak të zhvilluara, do të punojmë edhe atë pjesë. Kjo dëshmon se inkluzioni apo gjithë përfshirja është shumë më shumë i suksesshëm, edhe pse para ministrive dhe para UNICEF-it këtë para 3 viteve kam cek që inkluzion apo gjithë përfshirje fëmijëve do të bëhet atëherë kur fëmijët do të identifikohen në mosha të hershme, do të bëhet trajtimi i tyre në mosha të hershme dhe pastaj do të përgatiten për të gjithë përfshirë në shkolla publike. Patjetër, çfarë mund të bëjmë ne tjetër për që të maksimalizojmë efektet e mësimit të fëmijëve apo gjithë përfshirjes së tyre në shoqëri? Ne mund të ju ndihmojmë nëpërmjet fëmijëve, nëpërmjet përkrahjes së programeve apo aktiviteteve të ndryshme që bëjmë.
sa më shumë njerëz, domethënë sensibilizimin mund të bëjmë ku planifikojnë të ardhmen disa aktivitete tjera, ku besoj që edhe ato do të kenë një lloj ndikimi tek shoqëria për ngritjen e vetdijes dhe pranimin e këtyre fëmijëve. Nuk do të thotë se është fëmijë, kemi pasur edhe ashtu raste ku vetëm se fëmia ka qenë me aftësi të kufizuara, iniciativë janë marrë prindërit, kanë nënshkruar këtë fëmijë nuk e duan brenda klasës, por presjen e të ardhmen të jetë e kundërta. Edhe nëse prindi i cili ka një fëmijë me aftësi të kufizuara do të largon nga klasa, prindët të marrin iniciativë të kundërta ta bëjnë që ta gjithë përfshin atë, që të gjithë klasa të merr iniciativë të përkujdeset dhe të ndihmojnë atij fëmijës. Dhe Zemriet, faleminderit që ishit me ne, datë një mesazh shumë të bukur për të gjithë prindrit që ndoshta edhe na ndjekin në këtë momente. Ju faleminderit shumë. Besoj që ishte edhe kënaqësia imja për shprehjen e këtyre njohurive të reja tek prindërit edhe me ndihmën e juaj besoj që do të arrijmë edhe më tepër. Patjetër, jemi gjithmonë këtu për të përkrahur me aq sa mundemi edhe ne. Shikues të nderuar, ne me kaq që përmbyllim emisionin për sot. Faleminderit që ishit me ne. Mirupafshim.